Në shëtitorën kombëtare në Washington janë vendosur mbi 660.000 flamuj të bardhë në kujtim të personave që kanë vdekur që nga fillimi i pandemis në vitin 2020. Kjo shfaqje arti pasoi vendimin e një paneli këshilluës e administratës së ushqimit dhe ilaçeve në fund të javës së kaluar për të hedhur poshtë një plan për vaksinimin me doza përforcuese të shumicës së amerikanëve për shkak të mungesës së të dhënave të mjaftueshme për sigurinë e një doze të tretë nga kompania Pfizer. Këshilltari kryesor i presidentit Biden për çështjet e shëndetësisë, Dr. Anthony Fauci, tha të dierën për emisionin This Week të kanalit ABC se ndërsa doza përforcuese e vaksinës Pfizer nuk ka marrë miratim të gjerë, shumë amerikanë janë të kualifikuar ta marrin atë. The approval was for people 65 years of age or older. Doza përforcuese u miratua për njerëzit e moshës 65 vjeç e sipër dhe për një numër të konsiderueshëm të njerëzve të moshës 18 deri 64 vjeç, të cilët janë në kategorinë e rrezikuar për shkak të gjendjes së tyre shëndetësore. Dozën përforcuese mund ta marrin edhe personat e moshës 18 deri 64 vjeç që punojnë në institucione ose mjedise me rrezik të lartë ekspozimi dhe infeksioni. Tha Dr. Fauci, presidenti Joe Biden njoftoi së fundmi një plan për ta bërë të detyrueshëm vaksinimin për milion amerikan që punojnë për qeverinë federale dhe për kompani me të paktën 100 punonjës. Ai ka akuzuar guvernatorët republikanë se po përdorin pandemin për qëllime politike. Në Mississippi, fëmijëve u kërkohet të vaksinohen kundër fruthit, rubeolës, lisë dhenve, hepatitit B, poliomielitit, tetanozit dhe shumë sëmundjeve të tjera. Këto janë detyrime të vendosura nga shteti, por në mes të një pandemie që tashmë ka shkaktuar vdekjen e mbi 660.000 njerëzve, unë propozova që vaksina kundër COVID-19 të bëhet e detyrueshme dhe guvernatori i atij shteti e quan këtë lëvizje tiranike. Tha presidenti Biden. Guvernatori i Republikanit Floridës, Ron DeSantis, një kritik i presidentit, thot se vendimi i shtëpisë së bardhë për ta bërë të detyrueshëm vaksinimin dëmton vendet e punës dhe shkel të drejtat individuale. Në një situatë kur kemi një president si zoti Biden që lëshon dekrete jo kushtetuese kundër popullit amerikan, ne kemi përgjegjësi për të mbrojtur kushtetutën dhe kjo është ajo që ne po bëjmë në shtetin e Floridës, tha guvernatori DeSantis. Organizata Statista.com njofton se Florida ka numrin e tretë më të lartë të rasteve me COVID-19 në vend. Ndërkohë, gazeta New York Times njofton se administrata e presidentit Biden është duke negociuar me kompaninë Pfizer për të blerë 500 milion doza të tjera të vaksinës për t'u adhuruar vendeve të tjera.